Islami në përmjet haditheve një prezantim, me emrin e Allahut të gjithë më shirëshmit, më shirë plotit. Hadithi dhe soneti i pejkamberit pa që a qofë në bitë si sëqarues të kuranit, janë burimet themelore të bazave të besimit, i badetit dhe etikës, qëndrimeve jetësore dhe gjukimit në bivlerat për muslimanat përvecë se është mjeti i përkthimit, kalimit kuranit në jetë, suneti është edhe burimi ontologjis, epistemologjis dhe aksiologjis së muslimanve. Gjurëmët e kuranit dhe sunetit hasen në të gjitha veprat lëndore dhe shpirtërore të muslimanve, panvarsisht dalimeve regionale, racore, komptare, strukturore dhe kulturore të shoqërive islame. Suneti i pejkamberit, pa që a qovën bitë, ka pasur një rol të madh në përhapjen e islamit për një kohë të shkurtër në mbar botën, në vazhdimsinë e tij në vendet ku është vendosur dhe në konstituimin e një trajtet për bashkët jetësore për muslimanat e zonave dhe kulturave të ndryshme. Soneti, gjithashtu, është konsideruar edhe mjeti kryesor i përcjeljes së shekullit të lumtur në të tashmen. Kras paraqitjes së gjithanshme të pejgamberit paqja pa qof mbi të për brezat e mëvonshëm. Hadithi është edhe mjet i parsor i përcjelljes së sunetit në periudha e ndryshme historike dhe si i tillë është bërë një epiqendër studimi në umetin islam. Shumë përcjellje në lidhje me fenë dhe të përbotshme janë përmbledhur në përmbledhje vëllimore dhe kanë kryuar një literatur të pasur. Nga njëra anë, Djetarët e hadithit janë përpjekur që ta përcjelin në mënyrë sa ma autentike fjallën e pejkamberit pa që qovë mbi të, ndërsa nga anë atjetër, kanë shqyrtuar mundësit për tjetësuar parimet dhe vlerat e tyre. Mund të themi lirëshëm se përpjeket për kuptimin dhe komentimin e burimeve klasike të hadithit për gjatë historisa hadithit, janë orvajtje për vendosje në një ure ndërmjet tekstit të hadithit, dhe jetës reale të njerëzve. Burimet klasike të hadithit nuk janë vepra të cilat mund të shfrytëzohen lehtësisht nga çdo kush. Dëshira e muhadithëve, dietarët e hadithit, që ta bartin në kohën e tyre dhe ta aktualizojnë porosinë e hadithit, i ka aktivizuar ata në çdo periudhë historike. Si rrëdhoi, në çdo epokë janë bërë studime të ndryshme. Studime të tilla janë bërë edhe në të kaluarën e ardhshme. Kështu është me vënd që të përmendet një studim për përgatitjen e një vepre në hadith, që është bërë në periudhën e Republikës së Turqisë me kërkesë të Parlamentit Turqisë. Me 21 shkurt të vitit 1925, në vitin e dytë pas konstituimit të Parlamentit, gjatë diskutimeve të buxhetit kryesisë së çështjeve fetare, është rënë dakord që Kurani dhe disa vepra të tjera islame të shkruhen dhe të përkthehen. Në fillim ishte ideja që të përgatitej një vepër e ngjashme me këtë që ju keni në dorë. Islami nëpërmjet haditheve, por më pas është vendosur që të përkthehet dhe komentohet versioni i shkurtuar i Sahihul Buhari me titullin Tejridius Sarih i përgatitur nga Zeynuddin Ahmed Ahmed ez Zebidi 1488. Ky obligim i është dhënë një prej pedagogëve të universitetit Darul Funun, Babanzade Ahmed Naimit, 1872-1934. Por duke qenë se i vdiq pas përfundimit të vëllimit të tretë, vepra i është dorëzuar Kamil Mirasit, 1875-1957. Nëntë vëllimet e tjera Kamil Mirasi i përfundoj për 10 vjetë dhe vepra është botuar në vitin 1927. Vepra të cridi Sarih Terce Mesi, Vue Serhi, përkëthimi i të qëridit, sarihiut dhe komenti me përmbajtje dhe metodologjin që ka dhe sot e kësaj dite, ka një vlerë shkencore dhe konsiderohet ndërburimet e zgjedhurat hadithit. Në periudhën e Republikës së Turqisë janë shkruar dhe shumë vepra tjera që kanë pasur për qëllim përcjelljen e haditheve të pejgamberit paqja qoftë mbi të, në përmasa të gjera. Mirpo, vepra që keni në dorë është e veçantë dhe asnjë vepër tjetër e kësaj periudhe nuk mund të krahasohet me të për nga aspekti i përfshirjes, infrastrukturës, përmbajtjes dhe metodologjisë për punës. Vepra që titullohet Islami nëpërmjet haditheve është frut i punës së 85 autorëve që kanë shqyrtuar veprat e një numri të madh ekspertësh në fushën e hadithit në vendin tonë. Në këtë vepër janë paraqitur qendrimet dhe sjelljet shembullore të pejgamberit paqja e qoftë mbi të, porositë që ndodhen te fjalët dhe hadithet e tij të thëna shkurt. Shembulltyra e tij tej kohore është përvijuar me një gjuhë të zakonshme dhe të kuptueshme për njeriu e kësaj kohe. Gjithashtu, Vepra ka para syjve dhe problemet dhe nevojat e shoqërisë islame në përgjithësi në periudhën bashkohore. Vepra i dedikohet klasës së mesme të lexuesve dhe si rrjedhoi, nuk është thelluar në për probleme të ndërlikuara të shkencës së hadithit. Në fakt, në kuadër të projektit të titulluar Projekti tematik i hadithit janë paraqitur dy vepra. Platforma e të dhënave elektronike, Banka e njohurive të hadithit si dhe për mbledhja islami në përmjet haditheve. Me projektin tematik të hadithit, kemi pasur që limin që të mbledhim në një vend transmitimet e haditheve nga burimet themelore të hadithit dhe ti klasifikojmë si pas temave në kuadrë të aktualitetit. Kësisoj është përgatitur një platform me të dhëna mbi hadithin. Kjo platform me të dhëna është në lidhje me veprën e botuar, por një kosisht, është edhe studim më vete. Në platformën e të dhënave elektronike ka mbi 200 mijë të dhëna të ndryshme. Krahas Kuranit, në këtë platformë janë evidentuar dhe përcjelljet nga 19 burime hadithi. Këto të dhëna janë vendosur në relacion me afro 5000 tema dhe me klasifikimet e tyre. Krahas temave klasike ka edhe tema bashkohore që nuk janë në për klasik. Këta tituj më vonë janë përmbledhur në 350 tituj që janë pjesë për e kësaj përmbledhje. Si rjedhoj, hadithet në trajt elektronike u janë dhe në autorve dhe njohurit e librit janë kontroluar leht. Vepra që të anima keni në dorë është përgatitur me një mbështetje të tila elektronike. Vepra islami në përmjet haditheve përbëhet nga prologomena, mukadime, një hyrje dhe tet kapituj, Kapitujt janë si më poshtë, një, Allahu, gjithësia dhe feja, 2. Dia, 3. Besimi, iman, 4. Ibadeti, rituali, 5. Ahlaku, etika, morali, 6. Jeta, shoqërore, 7. Historia dhe qytetrimi, 8. Ahireti, jeta e amshuashme. Te prologomena janë dhën informacione kryesore për historikun dhe literaturën e hadithit, parimet dhe bazat themelore për një të kuptuar të drejtë të hadithit dhe sunetit, faktorët që e kanë zirë në pa projektin tematik të hadithit dhe parimet e veprës që ndodhe në duartuaja. Gjuha dhe metoda e saj, studimi shkencar dhe përmirësimi i teksteve të veprës. Si fillim, është mirë të lexohet prologomena, pasi ajo përmban një themelore për sunetin dhe hadithin, si dhe metodologjin dhe procedurat e shfutzuara gjatë përgatitjes së kësaj vepre. Gjatë shkrimit të temave të kësaj vepre, një kujdesi posaqëm u është kushtuar disa parimeve themelore. Disa prej tyre ja, për cilja e unitetit të kuranit, sunetit dhe jetës e pejkamberit pa që a ja qovë mbitëm e tekstit. Tërsia e Kuranit dhe sonetit, e Sunetit. Tërsia e brancme e Sunetit. Mjedisi dhe relacionet në të cilat është jetësuar hadithi, konsiderata ndaj shkaqeve të haditheve. Tërsia e brancme në përmjet teksteve të ndryshme të haditheve, konsiderata ndaj realiteteve të kohës ton, ndaj cilësive shkencore dhe shijes letrare. Ikje nga vështrimet e të kaluarës me botë kuptimin e sotëm. Konstatimi i kuptimit të fjalëve, idiomave dhe nocioneve në kohën e Bekamberit pa çaqqoft mbi të. Vepra ka për qëllim që trashëgiminë dhe kulturën e hadithit t'ia përcjellë klasës së mesme dhe njeriu të kohëson ti jap porosinë e islamit nëpërmjet haditheve. Pikërisht për këtë. Në përtema nuk janë përmendur njohuri teknike në lidhje me përcjellësit, rawi dhe zinxhirin e përcjellësve. Sened. Gjithashtu, nuk janë paracitur problemet akademike të shkencës sa adithit, nuk janë bërë as diskutime në lidhje me shkencët e tefsirit, interpretimit, fikut e drejta islame, kelamit, apologjetika islame dhe tesawufit, mistika islame. Në veçanti, qështjet e fikut u janë lën librave të së drejtës islame dhe në vënd të mos përputhjeve juridike janë paracitur urtësit të caktuara që dalin nga temat të ndryshme. Në përpilimin e disa temave mund të themi lirëshëm se është ndjekur metoda e interpretimit hadithit me hadith. Tekstit të një hadithi, madje dhe disa fjalve që kanë betur nërmjet emrave të përcjelzve në varsit të vendit, u është dhe vlera e dur historike dhe kulturore. Por, Duhet theksojmë se jo të gjdo temë janë vënd të gjitha për cjeljet egzistuese. Në lidhje me temat e përpiluar në këtë vepër, ka me qindra madje mund thuet edhe me mira hadithet të ndryshme në përburimet e hadithit. Përshka këtë kufizimit në lidhje me numërin e faqeve dhe disa fjalëve të saktuara, për gjdo temë janë shfrydzuar 30 hadithet. Êshtë reguar një kujdesi posaqëm që këto hadithet të jenë përfshirëse për nga aspekti i kuptimit dhe të bartin dhe porosit dhe përmbajtje në haditheve që nuk janë shfrydzuar në tekst. Hadithet që janë shumë të gjata, që flasin për disa tema që nuk janë përmendur në tërsi ose që kanë dalimet të vogla në raport me tekstet e përmendur më parë, për shkakt të tërsi sistematike, janë dhënë në trajt e referencash. Islami, në përmjet haditheve, është një vepër originale nga pikpamja stilistike e temave dhe përmbajtjes. Para së gjithësh, ky studim në grup nuk është një përmbledhje hadithesh në tema të ndryshme në trajtë e një pasnjëshme, por një vepër tematike. Në këtë vepër janë mbledhur të gjitha përcjelljet në lidhje me një temë dhe janë paraqitur e komentuar në kuadër të një modeli të caktuar me hyrje, zhvillim, përfundim dhe ide. Një temë e caktuar është diskutuar në tërësi duke u nisur nga ajetet e Kuranit famëlarë Vepra është përpjekur që të fotografojë përmes haditheve shoqërinë e parë muslimane, e strukturuar në kuadër të shembulltyrës, sunetit, jetës dhe sjelljeve të pejgamberit paqja qoftë mbi të. Gjatë përcaktimit të temave është bërë përpjekje që ato të jenë përfshirëse, originale dhe tërheqëse. Në vepër, pas gjdo titulli janë situar pesa hadithe. Për cilje që janë emërtuar si kryet titull, për cjelësi tyre që bën pjesë të sahabët, teksti në Gjuhën Arabe, për këthimi dhe burimi. Hadithet kryetitu janë të zgjedhura nga burimet autentike dhe nga hadithet përfshirëse që përmbani den kryesore të një temet saktuar. Gjatë shkrimit të teksteve ndo një erë është ndjekur metoda përshkryuese, por ajo që ka marë më te për vëmëndje ka qenë metoda rëfyese në hyrje të teksteve në veçanti është rëfyër të regjimi hadithit me qëllimin që ledzuesi ta perceptoja të duke e përfytyruar. është konstatuar koha e thanje sa hadithit, është analizuar vendi, situata dhe personat që përmende në hadith. Në kuadrë të tyre, është thurur një të regjim me të cilin njës teksti. Për ta kuptuar drejt një hadith, në ras në voje janë përmendur të gjitha variantet e ti janë dhe një të përmbledhura për për e hadithit dhe kjo i ka shtuar rjetë shmërin teksteve. Kuptimi i haditheve dhe komentimi i tyre është bërë duke unë bështetur të burimet klasike të hadithit. Në këtë kontekst, krahës hadithit janë diskutuar edhe librat e tefsirit, interpretimit, biografit dhe tekstet e historisë, si dhe komentarët, shërkh, të librave të hadithit, krahas kësaj në përtekste me qëllimin për të kuptuar më mirë teksti, janë dhënë edhe sqarime për personat, për cilësit, fiset, qytetet, vendet dhe konceptet që janë përmendur në tekstin e hadithit, duke bërë kujdes që të mos prishet tërësia e temës. Në përkthimin e haditheve, një kujdes i veçantë i është kushtuar paraqitjes kuptimit në trajtën më të zakonshme dhe më të kuptueshme për lexuesin. Njohuritë e studimeve në veprën islami në përmjet haditheve janë të deduktuara nga Kurani dhe nga 19 librat e hadithit. Përveç tyre janë konsultuar edhe mbi 200 veprat të tjera që kanë shërbyrë si burime për njohuritë e dhenë në vepr. Simbolet e paracitura në fillim të referencave të fusnotat janë simbolet e registrimit, numrat e ID-ve të tyre në platformën e webit projektit tematik të adithit. Së bashku me përsëritjet, në këtë vepër janë përdorur 25.127 ajetë në tërsi, ndërsa pau përsëritur fare, janë përdorur 9.782 ajetë. Këto të dhëna statistikore informojnë ledzuesin se ka të bëj me një vepër të rëndësishme të shkencës dhe kulturës së hadithit. Krasë kësaj, vepra nuk ka për qëllim që të përmbledh vetëm hadithet sahih, autentike, si dhe nuk do të thotë që hadithet që nuk janë përfshirë në këtë libër nuk janë autentike të vlefshme. Në veprë nuk është ndjekur metoda e klasifikimit të haditheve si sahih, autentik dhe jo sahih. Vlerësimi i haditheve si pas autenticitetit të tyre është një e rëndësishme, por nuk duhet harojmë se kjo është një karakteristike periudhës së përcjelis sa hadithit nëse meret parasysh relacioni i ngushtë ndërmjet përcjellësve të hadithit, pranimeve dhe vlerave fetare, etike, kulturore, historike dhe shoqërore të shoqërisë islame, do të shihet qartë se qasja ndaj haditheve vetëm nga aspekti i autenticitetit të tyre, si sahih, autentik, hasen, solid dhe daif i dobut, është një huli që e ngushton do me thënjen dhe përmbajtjen e tërsishme të hadithit. Pikërisht për këta arsye, Mendimi jonë është se qasja konceptore, sjaruese, përfshirëse, sistematike, tërsore dhe funksionale rreth për cjeljeve të hadithit, është një qëndrim më me vend dhe më real. Studimet që e përbëjnë këtë përmbledhje për nga aspekti i përmbajtjes, tërsis dhe metodologjisë janë të punuara si pas metodës si për përmendur, janë vlerësuar nga anaj antarëve të komitetit lartë dhe ekspertve që kanë punuar në kuadrët projektit dhe janë analizuar në pes platformat të ndryshme. Analiza e teksteve është bërë me qëllim që të ketë një ujdime së shkrimeve dhe studimeve që janë shkryuar nga ana e 85 autorëve të ndryshëm. Por, përmirësimet dhe përpjekjet që janë bërë gjatë analizës dhe përgatitjes përfundimtare të veprës, dhe botimi i veprës nga ana e kryesia e qështive fetare të turqisë nuk është një arsuetim për lëshimet e bëra, dhe nuk e më njënon për gjëjsi në stafit akademik që ka punuar në përgatitin e veprës, si dhe nuk do të thotë se vepra nuk mund të ketë mangësit saktuar. Edhe kjo vepër ka në konsiderati denet gjitha vepër dhe tjera të literaturës islame. Përveç kuranit, të gjithë libra dhe tjera kanë mangësi. Si rridhuj, gjdo kritik, konstruktive dhe e kuptimt është e mirëse ardhur. Islami në përmjet haditheve duhet të konsiderohet si një thirje për zbulimin e një bote plot me urtësi dhe mëshirë, pikërisht bota e pejgamberit pa që e qofën bitë. Vepra preferon që letëzu si të ndjej frymën e bekuar të pejgamberit pa që e qofën bitë, që gufon nga hadithet e ti, të pi me ëndje nga uj i keutherit që i jebë gjallëri shpirtrave, të dëgjoj ftesën drejtë së vërtetës pejgamberike, të dëshmoj besimin, i badetin, etikën, përkushtimin, shëmbëltyrën, vlerat, lutjet dhe mardhanjet ndër njërzore të pejkamberit pa që e qofë mbi të. Të hapërojë në përmasat e ontologjisë dhe epistemologjisë të ti, të ndjek gjurëmët e ti në për bryllet e rëndësishëm të historisë dhe qytetrimit dhe së fundmi, të njitet të dia, të e fizike dhe amshueshme. Kjo vepër preferohet për gjithë ata që e kanë këtë dëshirë. Vepra është fruti një pune të palotshme gjashtë vjeçare dhe është kompletuar si rjedhoje punës së palotshme, ku një dëshmitar jam edhe unë vet. Të shumë dietarëve të respektuar, të shumë të rinjve, hapërues në rrugën e dijes dhe komitetet e këshillave të caktuara. Komiteti shkencor ka vepruar duke filluar prej infrastrukturës teknike deri në shkrimin dhe redaktimin e teksteve. Këshilli redaktues ka lexuar tekstet me vëmendje disa herë dhe është përpjekur që teksti në fund të dalë sa më i përsosur. Këshilli shkencor dhe redaktorët gjuhësor kanë punuar me saktësinë e argjendarit dhe kanë sakrifikuar shumë që tekstet botohen pa mangësi. Këshilli akademik, autorët, mendimet, idet dhe botvështrimet e tyre i kanë paracitur në përshkrimë dhe kështu kanë dihmuar për përgatitjen e veprës. Komiteti i lartë i qështjive fetare i ka ledzuar tekstet edhe ka parashtruar sugjerimet e rastit. Kshili drejtu si fondacionit të Dijanetit Turqis mori mbisu për financimin e veprës derin botimin e saj. Kshili i lë për shkencë, kultur ardë dhe botime i fondacionit të Dijanetit Turqis u interesua për gjitha platformat e përgatitis, nga infrastruktura teknike e deri tek Skëndar dhe veprës. Kryetari i Kryesisë Fetare Turqis, profesor Ali Bardakoglu, ndihmoi në fillimin dhe jetësimin e projektit. I falenderoj nga zemra të gjithë ata që dhanë ndihmën e tyre për realizimin e këtij projekti origjinal e dobishëm. I lutem Allahut që kjo vepër të hap dritare të reja në botën tonë shpirtërore dhe mendore, si dhe të bëhet mjetë për të mira dhe dobitë reja në vendin dhe reliefin ton shpirtror, në botën islame dhe të njerëzimit në përgjësi. Profesor Dr. Mehmet Gormez, kryetar i Dianetit Turqisë.